VMRO DPMN pretendon se drejtori i Birosë për Siguri Publike, Sasho Tasevski, ka ndikuar nda një rasti ku janë rraur pjestar të njësis për intervenim të shpejt, por edhe ka ndikuar që nga proces verbalit të largohen njërës që kanë lidhje me të. Si pas VMRO DPMN-s, ngjarja ka ndodhur me 3 qershor para një diskoteke të Shkupit, ku policia ka kapur një grup të rinç duke konsumuar kokain, dhe se ka qeni implikuar edhe biri i Sasho Tasevskit. Дали при контролата и пота за време на нападот бил присутен и синот на директорот на БЈБ Сашо Тасевски? Gjatë kontrollit dhe sulmit, a ka qenë i pranishëm edhe i biri i drejtorit të BSP Sasho Tasevski? A ka qenë personalisht i pranishëm edhe vet Tasevski? Nga ora 1:45 deri në 6:30, mëngjesin e 3 qershorit, drejtori Tasevski dhe i biri, a kanë bërë presionin ndaj policisë që të mos regjistrohet i biri dhe më pas të ndryshohet proces verbali nga lista e të arrestuarve për sulmin ndaj policëve? Këto pohime të VMRO DPMN-s ashpër janë përgjigjëstruar nga MPB-ja. Sipas policisë, bëhet fjalë për dezinformat klasik edhe se në këtë ngjarje nuk ka qenë implikuar i biri i drejtorit për siguri publike. E vërteta është se më 3 qershor rreth orës 1:45 në një objekt hotelerik në Shkup ka pasur edhe një aksion të suksesshëm policor. Nga liria janë privuar 3 persona dhe është gjetur materie pluhur dhe marihuan, kurse persona do të përgjigjen para drejtësisë edhe për sulmin ndaj zyrtarit policor. MPB-ja thot se do të vazhdoj me luftën kundër krimit dhe se si pas statistikave, seriozisht është ulur krimi. Si pas tyre, rezultatet e mira në teren i pengojnë opozitës dhe për këtë shkak shërbehen më gënjeshtra dhe dezinformata.